nxituan t'i vënë kapak gjirizit që ka shpërthyer, duke bashkuar duart e njollosura nga rrëshfet marja për cilën akuzohen dhe akuzojnë njëri tjetrin. Kjo është historia e kalbzimit plot të koalicionit pazarit Rama Meta të 1 prillit. Është një skandal më vetë, po ka që rënd sa vetë skandali korrupsionit dhe rrëshfet marjes 600 milion euro të Qezit. Të lloj paktesh me shantazhe, kërcënime dhe rikatime ndodhin vetëm në botën e Malavitës. Si nismëtare projekt ligjit, Partia Demokratike ofrohet me të gjithë zyrtarët e saj edhe si subjekti i hetimit kurdo që të kërkohet. Nuk njohim e nuk do të njohim rrugë tjetër përveç interesit publik për të shkuar drejt pushtetit. Edi Rama i ra në gjunjë partnerit ti, të akuzuar për avokatit qeverisë ti, duke shkumzuar kundër opozitës, por Partia Demokratike nuk mund e nuk do të bashkohet në asnjë rrethan në pazaret e politikës me njërin gjysmë të kalpsirës kundër gjysmës tjetër. Ta le të puthen e le të pështyhen. Ne do të jemi përballë tyre duke kërkuar transparencë për shqiptarët. Dhe kjo është një thirrje për të qenë akoma më pranë njerëzve, për të qenë zëri dyre dhe për të dashur Zot mirë dhe bindshëm, për të bërë gati dhe për të marrë përgjegjësinë e ndryshimit gjendjes.